Arestimet e aktivistëve dhe akuzat kundër perëndimit janë reagimi i pushtetit të Vučićit ndaj protestave masive të qytetarëve që kërkojnë dalimin e minierave të litiumit. Disa aktivist u arestuan, ndërsa tre të cilët ishin burgosur pas presionit publik janë liruar deri në përfundim të procedurës. Aktivistët kanë paralajmëruar se nuk do të dorëzohen. Faktet do t'i vërtetojmë në gjykatë. Ata nuk do të ndalen, por as ne. Nuk do t'i lëmë këtë vend, këtë natyrë, një kompanie private dhe faktit që duan të na marrin tokën, ujin, ajrin dhe të ardhmën. Shoqëria civile thekson se arrestimet e aktivistëve janë në kundërshtim me garancitë kushtetuese dhe standardet ndërkombëtare për të drejtat e njeriut dhe se kjo është një përpjekje për friksim. Arestimet e aktivistëve janë treguesi më i drejtë për drejtë i mënyrës se si institucionet i trajtojnë të rinjt që mendojnë në mënyrë kritike dhe nuk kanë frikë të shprehin lirisht mendimin e tyre, duke i nënçmuar ata publikisht dhe duke rrezikuar kështu sigurinë e tyre. Pas protestave të fundit, tensionet mes autoriteteve dhe aktivistëve mjedisore janë rritur. Presidenti Vučić akuzoi perëndimin për mbështetjen e protestave, duke shtuar se shërbimet ruse të sigurisë kishin paralajmëruar atë për trazira masive që synonin një grusht shteti. Megjithatë, organizatorët e protestës e mohojnë këtë. Qëllimi ynë nuk është një grusht shteti, por të miratohet një ligj që ndalon nxjerrjen e litiumit. Ne nuk do të ndalemi sepse nuk kemi besim as në kompani, as në këtë qeveri. Vučić njoftoi se do të bisedoj me qytetarët për litiumin, sepse sipas tij ata nuk janë mjaft të informuar. Ndërsa organizatat ekologjike planifikojnë të vazhdojnë luftën kundër projektit, sepse janë të shqetësuara që hapja e një miniere litiumi mund të ketë pasoja të paparashikueshme dhe të pariparueshme për mjedisin.